Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Val, pse sprovohemi kaq shumë? Dhe e dim se ka njëherë nga sprova që e kem, mund të vuajmë shumë. Mund të kalojmë vërtet një kohë ose ato momente më të vështira që i kemi paramenduar. Dhe ne në ato momente çka do të më vepru, kur jemi të sprovuar, çka do të më mendu, a e kemi këtë sprov nga Allahu, që Allahu për donë më na e dërgu një mesaj për mes kësaj sprove, ose për na donë e për na sprovan, apo valë çka është në pytje, apo unë kam gjënahe shumë që unë jam sprovuar, ose Allahu nuk për më donë hiqë, më ka harruar, e tjera, pra çka të mendojmë ne, kur ne po sprovohemi ka shumë. Dhe nëse e kemi gjetë ato se, e kemi gjetë problemin se ka po vjen kjo sprovë, ka po vjen kjo të lashe, kjo mërzi, çka do të me vepru pastaj? Nga se Allahu e dim që i ka sprovu robët e ti më të dashur, kanë vujtur më së shumti. E ne, çka do të bëjmë? A të dorëzohemi duke thënë se Allahu nuk po na don? Jo. A të dorëzohemi duke e lanë anash obligimet fetare, duke e lanë anash fenë? Jo prapë. Pra të mendojmë rreth kësaj çështjes dhe të gjejmë se vërtet çka është mesazhi i sprovës, çka është qëllimi i sprovës dhe si të ruhemi në sprovë, si të shpëtojmë nga sprova. Dhe vërtet si ta kuptojmë pra çështjen e sprovës, çështjen e mërzive të tona, çështjen e të lashëve tona. E jo çdo herë se unë jam në një sprovë jo të mirë, menëherë me mendu se Allahu nuk po na don. Nuk është çdo herë. Nga një herë është për shkak të gjunoheve tona, po. Por inshallah do të spjegojmë në video të radhës. Në YouTube ata që na ndjekun do të